Përshëndetje. Alo, përshëndetje, si kam? Mirë, si jeti, si kalu e? Marrë një kopje të kësaj. Po, pa problem, faleminderit që pranove intervistën. Bien ti un takom shkrua, po? BMT, po. Bien ti. Po të shë që po mirësh me fatën a i rizin dhe më honë dhe me ndodhin që i kanë dhullat ti. Realisht, a je njof ti, apo që ka të shtyri me umorën me këtë? A ke telefonin për gjim? Jo. Po. Çka shtyri me u mor me faturën? Me thonë drejten, e kena për të tyrë si jena shqiptar. Një pa drejt që i bat dikuj, s'ka rëndësia Kosovara, Macedona, sa është shqiptari ma lezi, sot daj nesër unë, mas nesër ti. E vërtet, e vërtet. Është fjallë e urtë popullore, thonë çka e kinë këshin një sërë pretë në shpi. Po bjëm ti, a e ke vizitu ti Lëznicën? A ke qenë se i këmpo do video? Se është ndaluar. Mund Është... shkojsh, a mund shkojsh turist? Jo, veç për të vesë, kështu për kurrishti, se e di që së është ndalu. Edhe unë po t'ja përgjigjen e sa. Dhe me thonë pu, a? Po qka i dhojë sa do informota që mu e më lam përshtypje shumë edhe me siguri i kam pu përshtypje gjithë shiku si tuaj në TikTok. Dhe ma onë që Fatana Cilën? Iriza është gjallë, ai djali që është vrau është shuku i Ivonës, i ka trathu e më veri, qka më konkretisht, a më nëshë më nga spiku pak? Një sekund, një sekund. Po, pa problem. Si që ju kam po ditën edhe ma parë. Si që ju kam po ditën edhe ma parë. Këtë puna ka ditë vetëm e donë bëtyqi. E dëmë bytyqin nga Suareka, Suareka jeton Serbi. Ish bashk vujtë si Fatonit, po? Fatun Harize, dhe të maja ka ditë atë punë. Edhe nga momenti që ti merë në telefon mu, edhe më thu, ikni nga aty, që janë të ardhë policit, janë të ardhë milicia, kush ja ka bo kurthen, ti pra. Pse Se vetëm ma... e duni e ka lajmëru fatunin, a? E ka lajmëruj, ka thonë ikse ato e milicia, po. Po aja ka të rastu, se vetën aja ka ditë. Dhe pra, po thu ti për me qenë ma konkret me publikun, në përmjet e dunit, fatëna Iriza e ka dolë bashkë me Ivonën edhe ka tentu me dolë jashtë, apua, është kështu? Kurse aji që ashtë i vramë, nuk ashtë Faton Harizaj. Faton Harizaj Loani jeton, edhe mos më pytni se nuk e di asun se ku ashtë. Unë ka përdyrë me thonë që aja është gjallë, edhe i qej mesaj në nëzë vetë, mos qaj për gjallin, se është gjuna. Po që ka me ndoni Se për bërë këtë e Kosovë. avokatin Arianit Kuci që tha sa edhe dje me deklarata që kinse autoritetet sërbi kanë tregu se ku pëmonë cilin mërë trupi Fatana Iriza. Nuk i ka marr ilaçet ai, ka harru me marr ilaçet. Pse pëthu që nuk kanë milon as trup as kur gjoha? Ja, nuk ka kufom Fatonin. Nëse shteti shqiptari i Kosovës don me ditë se kush është ai, un po ju garantoj, po ju baj me ditë se kufoma është shoku Ivanes. E që shikoj emrin ai për publikun, a ki informacion se që shikoj emrin? Garanci ma shumë, e din Vučiči, e din edhe politikanë të Kosovës, se shuma e du në të vdekur Fatonin, për me mëllë qeshtjen, po Po? mas harroni se kjo është komplot i Vučiči, duke e pasur një hori të strategjisë, shtrige serbe, po ja thamë serbishtë që ta kuptojnë edhe Vučiča. Serbia ne voli niko, ma